A është e vërtet që për qidoshin t'i kanë jep 11.000 franga edhe si kje? 11.000 franga edhe sot i jep. Veç i na prish në pazar me ta, ku ka thonë, ku të vi me marr, tha, du me bo një video. Mja qitë ka 1.000 frang, mja qitë deri në brina, në besht, edhe ma bo video. Për qatë punë s'kom pranu. 30 euro kila djathit. Pe një shtatoj të 50. S'mi thuj dash mo. Po, taraki. Ja, mos tarak, po. Që Dash, taraki? Mos ma ofendon mo mi thonë dash. Vëllë e Zvicrën veç, paraj s'kom lonë për dhanë. Edhe s'jam pishman. Po shembull me t'jep dikush ty. Për shembull në qitu bën çto 200.000 euro a jep? O jo bre, absolut nuk ka shansë s'me mendu, o burr. Më konë me di, ka desuni me dalë me mbledh kanaqe. Kanaqe marr. Dalë mbledhje asfaltit, e shkoj shes, e këtu nuk i hi. Përshëndetje miqtë e mi dhe shikues të shqiptar që krejt nga ona Arlindi, janë ardhë në sek të atë dhe Kosova, të njëri që i ka 10 ma të shtrejta në Kosovë, atë dhe që shkena. Mirë. A e mirë. A mujte, Në shnet, si, a e mi se mirë. gjeta. Mirë se erdhe. Në shnet, Mirë. Në hollë me a, dirë dhe? Çaj po shkojmë çështu. Familja, Po i mirë ka 10, pasur. da dorë masin të kopim edhe 10. Maraki ko ka mirë, për mashallah. Shakimi ka dhënë sa të duhet, më jep gjend dhe hapat zemrës. Se po thuj E ka nuk fizan. di ta ka për natyra tona të propat zemrës. Të regom atë dhe, unë jam marrë që i ki, ka dalë zoni burr, që i ki 10 ma të shtrejta në Kosovë. Është e vërtetë edhe është me dëshmi kjo. Me nuk dëshmi. Është, po, nuk është kjo me bo diçka intervista për këtë punë, si kjo është me dëshmi. Edhe e din tonë, faleminderit se e ardhë, je mirë se ardhën ti edhe krejt intervistat e krejt televizorat, mediat jeni mirë se ardhën. Faleminderit për te Po shka është ma mira se keni pse me ardhë. Kem çka me pa. Po këto keni mallë shka me pa. Tregom pse që ka të shtrejta 10 e tua. Këto janë shtrajta se këto mohen për qef. Për marak i ki. Po, këto mohen me marak. Këto nuk mohen me inat. E këto janë shtrajta se çmimet si i kom shitën e këtu, nuk ka shit kërkush di sot. Edhe dhet e mija në ka shitën në për krejt Kosovë. Qëtash e kom një delmi, i kom marrë 5 su. A kom dhonë një delmi, i kom marrë 5. Dorë s'parë, të mon rumza. 5 rumza një vjeçar i kom marrë me një delmi. Me një delme. Po. Kurse E ke këtë tarakin që e kena këtu, Doshin e po, Tarak, famshëm. ja s'mi thom dash, se desh ka telefare, po këti i thom tarak, se nuk e qysh nale. Edhe, kjo është, to është gjëna, Ej, hare. To është gjëna mi thom dash, ti nuk i thom dash. Pse po thu tarak, a? Po, tarak, që dash i thom këtine. Këthi, Po, këti i thom dash. aj tarak. Po, ajo Sa killa tarak, i ka qaj? nuk e kom mat, pe i vjetë se kom mat, vjetë e kom pa mat 153 kila. mos e 153 kom mat. killa, Po, vjet i ka pos. Po, vjetë. Ko kom qitë pranë verë. A është e vërtet që për qidoshin t'i kanë jep 11.000 frank edhe si kja? 11.000 frank, po, ai njerëzit si më përcjellin e e sheh edhe intervistën, 11.000 frank edhe sot i jep. Veç i na prish në pazar me ta, ku ka thonë, tha, ku të vi me marr, tha, du me bo një video, mja qitë ka 1.000 frank, mja qitë deri në brina, në besht, edhe ma bo video. Për qatë punë s'kom pranu. Ka. Merë diqysh në nënçmim, me nënçmu mallin tam, merë i nati edhe nuk e bona. E, u ty halal kuft, a mo 11.000 euro dhe janë pare. Jo, edhe për marak si në san. A, si san si për marak. Ai po blen gjinja 1500 euro telefon, burr po blen, telefon. Ai syza blen njerëzit 2-3 euro. 20.000 euro blen sahat, marak o shka, orë. Plum blen, plumi, ai plumi o sor, 2-3 euro blen pluma. Blejnë valla, valla Ani? blejnë, pluma po. Atëherë, Tregom, Sa copa e ki komplet? krejt dhanë e kingja një 107 të sa cupa. 107 dhe kusur copa. Dhanë e kingja. Tregom a është zor mi mojt. Ja, ma sërzo që është farë bukuroshe. Sikur e hereme të Turkisë, qërej. Veç që është farë bukuroshe. Sikur i remi Turkisë. Po, Tregom, atë hajnë hiq ko për shembull gjatë ditës mu marrë me tu. Po të tregoj drejt, unë e kam me mëngjes që unë herët, edhe obligimin e kryn, obligimin i mjeli i ratoj, edhe i këqysh ka s'kan pikin gjatë, i mjeli. E kam obligim. Deri në ora 11 e gjysë nuk mira me to. Atë shkoj ku kam me shku mi kryj punë. Qatë minutë si ti në shoj, 11 e gjysë, ja qeli derën, e kapi qitë kërrukta, po she. Po, Deri në ora 6 mramje, thirr sa dush, dhe si s'hupi ku me kam. vish me dhena. Ja, u arë që tash i shok i gramaqelit, bile kum bo foto me ta, ta më ka pres të bungat më ngrën mish, tash të bëhë mirë. Dash më ardh, hade, i po ta në livadh poshtë, atje, tash dash më ardh, hade. Dash morë në fush Po, hajde. Bile sheh intervistën, i far shoki, i mushkula, shumë djali i mirë, edhe i thash ja faleminderit. E me Bom djathë, tom që la e ki është mishi edhe parja, po ku dal me Marak, tu, jo marak, a? ja, ku dal me tu s'ja prishi terezin, po tregoj drejt, veç mos e bë zot në rast i Romë, se s'ja prishi terezin. Tomlin e djathën apo ja u shet kallzam. Tomel, Tomli shkon më pak, po s'kam edhe interes shumë, se djathi është, djathi paguhet. Vjet e kom pas 20 euro, ku njerëzit e kanë shit ka 7-8, si vjet e kam 30, ja kom bo publikisht e kanë, Çka 30? 30 euro kila djathit, Dhen va? po publikisht njerëzit që e kanë marrë dhe marrin edhe më të prit në rand, se s'kam herë Se kom kingja, alo si kom shit kingjat. Të dhe që... Pe një shtatorit të 50. Një shtator është 50 euro kila djathi. Kjo e duket për dikon, po a di për këndi duket shtrajt kjo? Edhe kjo intervistë që Për duket... mu! Jo, ja, ti je në rregull, kam. Për kjo intervistë, a di këndi vret? Për ata si janë primitiva edhe janë fukare. Jo fukare kështu në xhepa, po fukare në shpirt. Okej. Edhe kjo fjalë tash i vret, thotë që është ma 30 euro për kilën e djathit. Po njerëzit e marrin për ditë, edhe plus janë të prit në rand për me marrë djath. Për 30 euro kilën. Ko... A është e vërtet që i ki që dhet si tua si ka kërkush në Kosovë? S'ka kush ka, si thot ka më në zhut edhe viglush, dije se e ka marrë të. Nëse ka. Nëse ka, se në kum shit ka pak, po kur në mram heqim ka i pres, nuk më ka i shes hiq. Du mi prit kështu se jnë tregu gjinja shumë të këqij edhe të rrajt, të shit delmen të thonë është ja dhe Kosovë. Shiten në Istog, shiten në Mitrovic, shiten Prizren, shit ka Gjakova, Knena, të thonë shit në Deçan, në Junik, të thonë është ja dhe Kosovë, të rrajt gjinën. Pa kon... O, jo një e drejt. pesë tugët, më thonë, o, që kjo djelmi jote, thash, ja, vallaj, pas ka rrajt, s'është jam. Tha, ma ka shit filoni i Deçanit. Thash, ka rrajt, o burë, s'është e jemja. E jemja ka shaj në vesh. Thash, s'është e jemja, valla. A do më thonë tuat i kanë shajat në vesh i dallon që Jo, tuat, për shajat në vesh nuk është e asi i dalloj. Po. Po, këtu i kanë shajat në trup, në kom, në hecje, në jaka, në bukuri, gjona, këtu i kanë shajat veçanta. Për shembull, a e din Kingji i Po, cili tash dash unë kom, unë këtu kam dhënë se nuk janë dhënë vetë mia, i ku marr me qëllim për m'ja sigur gjendve pak me ma hollësisht për m'ja ushti gjendve në kry pak ma hollësisht, apo kupton? Qyre, që ku kam me që ku kam, për shembull që të galen. Kjo nuk është e dhënë vetë mia. Që kjo? Po, kështë sa holl është. Kjo është e bardhoka po të gojt thirret. Po më e vrejnë. Po, Po të gojt. bardhokat po të gojt. Që kjo është Po, së i mojnë halkin e për Okej. Deçani e Peje, i Stoga Nena, i mojnë Okej. si bardhoka. Që sa holl është. Kqyre ta zhuta origjinale. Kqyre ajo gjinin e zi, se ka topin e zi. Ah, okej. Që është është? Po, që Kjo është ka zhut origjinale. Po, kqyre. Që është sikur lup është. Apo më i vrejnë tash. Okej. E me qëllim, ju më shku ku marrë dhan, me qëllim, për m'ja u bo njerëzi me dije se qysh është, shka është kjo, shka është ajo, apo kupton? Okej. Për qëta? Hyks, hej! Hyks! Hyks, hajde, po! Kështu të dhe ngujnë, a? Po, po, ku po vinë njerëzit po të shkote. Hyks! Hajde, po, hajde! Hyks! Qyre, more. Ej, bo, ej! Këte, Hyks, hej! Hyks! Hyks! A kanë shpenzime hiç? Qyre, more, që kjo që ka vjen, qyre, qyre. Ja, që shtu i kije, këto janë zhutat, sikur pelat. Që si dhujmë në sikur pelat. Që dashi, që dashi? Mos mi thuj dash mo. Po, taraki. Ja, mos tarak, po. Që Tash, taraki? Mos ma ofendon mo mi thon dash. Tash qyre, sa i kam në dhat, sa i kam në dhat si ti shëtit në për Kosovë, Po. sa i kam në dhat, kjo dora parë se është nuk i kanë njerëzit desht. Desht nuk i kanë sa i kam në dhat. Dyks! Dyks, hajde, po, hajde. A e ki një tash është orë dhe Kurban Bajram, e ki një me shit me Kurban Bajram? Shitën janë krejt tash ka i plotësojnë kushtet, po si vjet nuk ka shumë. Sa beshet, sa e ki shit sopin? E, për kurban ala se kom caktu se cakton xhamia. Qysh e qet xhamia, shes për kurban. A jashtë kurbanit e shes unë qysh du. Qysh dojnë te? Po. E, posh. 11.000 euro taraki, 11 frank, 11.000 frank tarakin. 11.000 euro, Se ki jep. 11.000 euro sansë është. Ajo propozon, Shor, hajde, shor. Hajde. përveç hajde. teje, për shembull, a ki familjar që e mban qitë racë, racën e zhutave. Familjar? Po, familjar tu. Ja, nuk ka oksizhne. Vish kuja ku mje po ne. Veç kuja ki jep te. Po, vish kuja ku E mje qysh po ne. radhe veç ti vetëm qitë racë. Ja, nuk jam rani se këta kam pej babgjyshitën. A, trashëgimia? Jo, trashëgimi, jo kjo, kjo është kjo racë, nuk mahet man që sa vite është. E qysh e le Zvicrën për dhe. Valla e Zvicrën veç parajs kum lonë për dhe. Edhe s'jam pishman, edhe apet i lonë edhe ma të asishne, edhe ma të mira, edhe nuk e u kthej shtëpi më valla. A mund e nxi një rrogë të mirë për të në fërfujt, edhe pse 30 euro kilën, vish kilën e djathit. Rrog? Po, a mund të nxi një rrogë të mirë? Qëre, ai si i mon, se unë i përcjell intervistat, po dikur më ka gërdit edhe kum nis pak me marrë natin ju media. Pse? Po shkoni për merrni mall gjithçka. Nuk bën çashtu. Kritikoni pak. Nuk bën me dal me dorë ashtu. Ku me hongër bilmetin atine? A, që se në të pastër po thua? Po nuk janë burr të pastër, del me allash. I zët rrët copa t'ju dhim kom, që një nuk t'i dham koma. Ty ra zhuga, po i qitnin televizor, nuk ka mirë për neva, ja, për Kosovë, Po na për si shqiptarë. njohim, na s'dim ku është e smutë, Po, për shembull. Po ti mos e merr ajo dallohet, a se keni pa, a? Në çfarë gjendje janë dhata? Nuk po delmin me qitë se kjo zoj. Kjo zoj vetë është delmja. E nuk bën se neve kur na shohin bota që shto nuk është e mirë shka po shfaqet në televizor. A e don delja që boni zotni? Vallahi këtu e do zotni, po këtu edhe zotni në vend. Po pa u konë zotni që bani këtu s'bon zotni. Pa jo nejt gati vetë, po Ja, thu që s'ka shans Ja, me ja. Këtu atë shka janë. Këtu janë smuje pa shërueshme për marakli. bu, për marakli. Për marakli. Po shembull me t'jep dikush ty. Për shembull në qitu bën çto 200.000 euro a jep. O jo bre, absolut nuk ka shansës me menu o burr. Më konë me di, ka desuni me dalë me mbledh kanaqe. Kanaqe marë. Dalë me mbledh asfaltit, e shkoj shes, e këtu nuk i heki. Ja ti halal kuft. Edhe këtu nuk më heki se këtu, Që që kash merakli madh. E, se Si këtu vende. ku më shku në Zvicër, i unë i kum palon vis 50 copa. Edhe më shku i ku marrë 10 e mija prap pi Zvicrës, këta ka bo gruja këtë sekret për delindje, është ku mi ka marrë. Edhe Gruja ti ka bo edhe 50 copa, është ku mi ka bo dhuratë për lindje. Tash, edhe i herë i kum dash ma shumë, tash i du edhe 10 herë ma shumë. Dhuratë Se tash, po, tash i kom, jo i kom dhuratë, po qëre, tash është interesant, u shku ka marrë atë racën si kum dasht une. Që i ki pas marak. Po, se nëse kapi krutën për të lifar del me burr. Nuk e kapi krutën delmes se duhet mi qit 6 muaj dit me marr mi qit tagji. Shka fitova atë. E për shembull sa kanë harxhime së fund në mujt. Ja, Shto unë dhe. s'kam shpenzime sa. Pse? Ja, s'kam unë se këtu janë dhanë shpesha. Nuk kam shpenzime unë me tu. Qysh të shpesha? Janë race shpesh. A, okej. Nuk kam shpenzime unë këtu, se kur dikush ju qet 6 muaj dit tagji. Pse shiten kingjat e mi? Pse janë të kërkuar në krejt Kosovë? Janë të kërkuar se kingjat e mi nuk i vjen era, edhe kingjat e mi kur tagji s'hajnë. Veç na për fusha. Jeni krejt rand Kosovës, kontrolloj, rand, ku thom me fjalën plot, jeni rand Kosovës, se nuk i she, ty më ju qitë kingjat tagji, në qitë kohë të sodit, unë e ty të kom bërë shkatush. A dhe ty halal ku vëlla. Edhe dhanë valojnë ka ju qesin mrem njerëzit, Qysh edhe njerë? mrem, Po? valojnë të ju qitë dhanëve. Edhe ka një në fushë, alo të ju qitë mrem. Unë që 2 muj ditë, ja ku me kosha. Vish jashtë. Vesh në fusha. A dhe, qëre dora vëlla. Zoti ta rujt Marokin. Unë e kom di që e Faleminderit merakli madh, po bëqi që ka stepër, që e në ekstrem që ka merakli menes ma ka marrë. Që ata Nuk je, nuk je vetëm ti se në origjinë ashtu kanë menduar se nuk e bëj këtu për media, për sy e faqe kanë menduar. Ama ja është diçka që shihet vëlla. Jo, në origjinë këtu ekstra kanë thonë që tash na dëshmuve, se tash s'pi përmendim shka i nërë kanë bo do seriale do sene, nuk pi përmendim me emën, vi që nërë tha që duar, tha se tash po e dim, tha se një metë të është e vërtet shka i ka thu. Allah. E këto si bëjnë as për rrjete sociale, as si bëjnë për viral, as nuk i bëjnë këto për diçka për famë, se këto kanë famë, këto i kanë tëna të mira. Këto folin njerëzit, s'foli unë. A këto i moj me fanatizëm shumë. A ma fol një këngë? Po si ki kushtet me ta falë, se nëse si ki kushtet që tash ta fol ta lidhin në sy kamerës. Po ti si ki kushtet, Ku ti me ki çu mundësi. banes. Jo, s'ka lidhje prehet kë. Në banesë shkon mishi, s'ka nevojë me shku i gjallë. Shkon i prejt. Ne jena të rrit, Zoti Në të rrit merr edhe kofsh. shnetën. Faleminderit. Tonë visholla amin edhe kush mundohet. Faleminderit Amo shumë që i mbrite. kisha këshillu pak dhet, mi trajtu pak. Me thonë si thmija jo, se s'mi krahasoj me thmi kafsh, ve kisha thonë mi trajtu në mënyrën më të mirë në më dele. Ty halal ku pasha natë. Po të tregoj drejt këtu, ose trajtoj që duhet, ose të kisha thonë ata se s'mi i mojnë sa ma shpejt, sa ma shpejt mi hek. Se loti i kafsh me të ranë në grashtujnë, me të ne, mo shumë edhe keq është. Nuk fillesh kur. Kur ndodh një fatkeqësi në familje, atëherë thu ku zot çka të bon. Aja vonë është, e ki bo ma herët. Kështu si ju kisha lut, se do mos me dhanë me pas shumë kujdes, nuk mund është me i majt, as unë sot i maj, nes nuk ka mundësi, edhe i heki burrnisht, fill. Kush Si i ka në burrat. pak, po se këto nuk bën me i majt. Këto nuk marrë me i natë, Tu mon në marak. me zanat. Këto marrë me zanat, jo me i natë. Edhe me takat. Halal kuft. Na balla që të morëm ku? Faleminderit që Po, na i një të mirë prite. se ardhën, i një të mirë se ardhën. Po kismet, kur e keni të me shumë bjeshkë në Krejt thirë, se nuk e kismet në bjeshk ja majna e mytin, javën e parë të majt, nëse në jep Zoti shnet, edhe nëse e kena vendin me shku në bjeshk kismet, se ashtu i kena fjalë, besoj si Llogaritëm me ty. je i mirë se ardhën. Dije me ty, dije. Je i mirë se ardhën. Me lejen e Zotit. Kismet. A na bë halal. Ditë se atë ditë ka me pasin frakta të zemrës shumë. Se ko me kalu ja 10 katume, e tash dalin se kjo ka atë pra knajsinë e vetë, kur të shkojsh në bjerg edhe kur të djergesh, është shumë interesant. Dhe knajsia, jam në komond, edhe ja u shpish ja u ka dhenve, gati ja ku më shpish krejt. Tash fillon është ajo knajsia i lezeti, ku ti në quhem herët i në shujmë. Edhe fillojmë me shku për bjeshk, i rrejnë komond edhe shkujnë këtu për qenë vetin. Atë dalin njerëzit, dikush të epi kafshore buk, dikush uj, dikush një sok, se cili atë respektin e nërën e vetë. Kjo është ajo knajsia, edhe për qëta është, Se nuk o pora gjithçka, po knajsia dhe është respekti o mbi tana. Fiks. Njëri si të respekton e nderon, mundon me ja kthy me krejt mia të botës. Normal. Ai si është negativ, ai krejt jetën ka me met negativ. Se po kujtojnë se me komente negativ fitojnë diçka, sa nuk fitojnë. Sidomos të tipi jam nuk fitojnë kur gjonë se unë nuk s'di as me lexu, më ka marrë në qafë. Edhe këta si po më dojnë, edhe këta si po s'po më dojnë, s'po di me lexu. E ta kuptojnë se mos shkujnë badihava aty negative, se nuk di me lexu. E jo, ta. E ka e bishtin sot? Po, që e bishti. Pak putën lastik. Po. Pa E, Nuk e okupusën. Kurra? Pse? E për që kjo është, që kjo është sekreti dhe në vesanta këtu. Tu i nxjerrë qështu, me bish shkurt që duhet më konë. Nuk e okupus bishtin që e okupusin tjerë. Ti... I vetmi njërë jam si që preki me lastik kur. Me okupu. I nxirr dhet me bisht vogël. Vet. Vet, si ti del pak ma shumë se unë e s'du unë se moj. E që kjo është, që kjo është se unë jam i smut për këtë zanat. Këtu është problemi. A në e pize. Mërzeizën, e Zotit, e Faleminderit shumë lumshin që na kom, prite. e faleminderit shumë, respekt. Mos u lodh. Edhe të mirë se ardhën sa herë, derën që Edhe ti keni kur sa ti herë nga tani. Prishtina pa dhen, hajde ani na të presim. Kësmet, po ja valla unë s'dal pa dhenë ka Prishtina se s'jam mësu me dalë hiq, jam mësu unë qështu i vujtër me qëto gjë. Faleminderit shumë për te. Faleminderit shumë, respekt. Shikus nderum, kaq kishim për sot e dhe herave tjera, mirë mbeçit.